Ju fuqitë me gangsterat që keni dhënë fuqi, po më çani fytyrën, kockën, këmbën, çdo natë. Po më shqyeni gojën, deformim fytyre, çarje faqe, çdo natë. Fuqi jeni bërë tmerr me djemtë tuaj dhe vajzat tënde shtrigë. Kapo gangsteren, let me të tjerët. Keni tre vite që më keni shqyer fytyrën. S'ka më fuqi. Fytyra ime ka marrë fund, deformuar, shkatërruar nga Aple dhe nga të dashurat e tij shoqe, që jeni pjesë e fuqive. I them fuqive, mjaft u morët me trupin tim, e keni kthyer në mbeturinë. Fuqi, kjo është fuqia juaj. Bashkë me djemtë tuaj dhe vajzat tuaja. Të ktheni Alketa Volotin në mbeturinë. Ju desh tre vite. Tashmë po merrni mbeturinën. Është deformuar nga kocka këmbës, deformuar nga shtylla kurrizore, falë jush. Ishte të gjitha në rregull. Është shqyer mishin që në 2018-ën, por i rigjeneruar, por e shqyet prap, shqyet, shqyet prap. Në 2018-ën faqe shkatërruar komplet, por e shqyet prap mbasi u rigjenerua. Po ka më shkëlqen dhe fytyra ime, kam shumë video që fytyra ime ishte bërë shumë e bukur. Pavarësisht se kishte akoma deformim poshtë mjekra. Me njoftin e Aples dhe fuqive, e djemve të fuqive, unë jam kthyer plehra. Këtë keni sjell djemtë e Zotit, druvarët, durat, aplet, femrat e tyre, Neslihan Josefin, Let, Alkida, Leta, Rezarta dhe Eida. Dhe Alketa Visiu. Keni shqyer shumë fytyrën time. Vija plot, çarje plot. Tani nuk jeni të ngopur edhe mbasi më keni shqyer komplet. Është e çuditshme që nuk jeni të ngopur. Po merrni mbeturinën tani. Mbeturinën që e krijuat ju. Kjo është shkenca juaj. Kjo është fuqia juaj, bashkë me fuqitë tuaj, diell, hënë, mërkur, fuqinë Allah, fuqinë Alelu dhe me profetën. Bashkëpunoni dhe me profetën që është djali i Zotit në trupin tim. Djali i Zotit ka hyrë tek unë për të ndihmuar Letën. kur bënte fëmijë dhe i hante Alketa gjithë shtatzanitë, me sa duket. Tani po merreni me Alketën e shëmtuar sepse e shëmtuat ju. Isha shumë e bukur. Mjaft u morët mbeturinën që krijuat ju gjatë këtyre tre viteve, sepse unë e marr veten. Por ju nuk po ndaleni. Çdo natë vetëm shqyeni fytyrën time, çani barkun, çani këmbët, ziheni orë minutë Alketën. Hiqni, digjni me vezor acid, me acide të forta, forta mitrën. Është tmerr, fuqi, diell. Unë jam tmerruar me ty, me Ajdin, me të gjithë fëmijët e tu. Jeni fuqitë kanë fëmijët e tyre, Jezujt, siç thashë, etj, etj, etj. Aplet, druvarët dhe durat. Ju lutem shumë. Po merrni mbeturinën që krijuat tani. Çfarë do bëni mbeturinës? Do e rripni akoma? Je e rropët. E rropët mbeturinën. E kthyet në mbeturinë dhe po rripni në mbeturinën. Mjaft u morët mbeturinën se po plas.